Hey, què tamen? Shai, Serj. Entë sëpët në karoca? Më, njën, sëpët të kënë karoca. Më, sëpët në marash, entë në orden. Karoca fej marre. Au, edhe, au nara fej në karoca. Ha, rajt, rajta. Ana, idh lëk nara. Jek në bdekin sëbil mobile, o të kun alienat, e që të aksionelin të kënë hasrek, e mbekik. O, le, le, ser, dacă așa ne fer, am bine ale smartphone. Ce tu pșei, ma telefon, da, fom? Pșei? Da, chef. Hai, deci la dacă mă smaș bofer, da? Da, le treta mele, oa. Le ta, le top up card, ma-l vol, da, fom. Oa, e zom le stes numărul de kelec, avem? Da, e cum? E token flow, se kelec, il mobile, lihor, o ente col ma te tamel bisto le smartphone psie. O wallet mor semek o te le fo il genius plan. O shin euro top up. Hamur ma l-ewwel jena, bis però qabel irrid nagħtik ċitazzjoni għax ipparkjat fuq l-loading. Daħarab, mhux nara jena? Ja, rajt, ma, rajt kifin da barra, se gazda, mteċ kam ħanġriżni l-internet tal-Vodafone!